isha e re atëherë. Ndotha edhe për gjykuar çka Olga përfaqësonte. Po edhe sepse shumë pak isha dëgjuar për të. Edhe më pak isha lexuar nga çfarë ajo kishte shkruar e bër, e kjo nga që ishte lënë në harres. Kisha kërshërinë e madhe për të atakuar gruan që kishte qenë e para presidente e grave në Shqipëri dhe gazetare që ishte në vitet 30. Edhe pse nuk përmendej asnjëherë. Madje as në përvjetor të organizatës që kishte drejtuar. Kjo më shtonte edhe më shumë interesin. Në fakt doja të shkruaja një shkrim për të në revistën e Kohës, edhe pse nuk isha e sigurt se si do të pritej. Gjithsesi doja të shkruaja për gruan që jetonte në shtëpinë e rrugës së Kavajës, mbuluar nga heshtja. Kuptohej që shfaqjen e saj në publik e bënin të vështirë kufizimet e Kohës. Ishte një arsye madhore që e bëri të mbyllë gojen e të lërë penën gruan që dikur kishte sfiduar Kohën. E bënte këtë sakrificë për vete një grua e atij kalibri? Natyrisht jo, kur nuk e kam besuar. Ajo nuk ishte pasur drojë, as kur shkruante kundër mentalitetit të Kohës në vitet 30, as kur luftonte si antifashiste. Në fakt, nga i takim, kuptova që ishte shqetësuar për familjen edhe pse nuk e tha kur. Që ishte kohë e vështirë për të, kjo kuptohej. Let nga vetë përmbajtja e saj dhe gjatë bisedës me shumë të krijonte përshtypjen e autocensurës. Ne që punonim në ato pak media atë kohë, e kuptonim shumë mirë këtë gjë, e jetonim për ditë. Zonja dhe zotri, një kënaqësi e veçantë që në episodin tashmë 103 unë të kem të ftuar zonjën Valentina Leskaj, një zonjë shumë e respektuar, patjetër një ndër emrat më të rëndësishëm intelektuale, ish politikane, aktiviste, shkrimtare, ekonomiste. Është një kënaqësi e veçantë që të kem Vali, ashtu sikur se të thrasin të gjithë, nëse më lejon. Faleminderit dhe unë besoj që privilegji dhe kënaqësia është e imja. Sepse ti je në një emision të tillë si Art Candy, që unë do ta quaja që është një nga ato oazet e rrallëve të pakt që ne kemi sot në media, nuk i kemi kaq të shumta, dhe që t'i japi një kënaqësi të veçantë. Dhe më lejo ta them, do të s'duhet të ta thosha në sy, po dua të të falenderoj për gjithë kënaqësinë që na jep me këtë emision, ti edhe bashkëpunëtorët, qoftë Ardianin apo Gencin, me cilët unë ju kam ndjekur vazhdimisht, në mënyrë veçantë edhe për shijen, elegancën dhe profesionalizmin që përcjell.